Në qytetin e Durrësit është mbledhur për herë të parë Kongresi Ndërkombëtar i Riprodhimit Njerëzor dhe Andrologjisë, me pjesëmarrje përveç autoriteteve shkencore vendese, edhe të shumë personaliteteve shkencore të fushës nga shumë vende të botës. Në ceremoninë e hapjes së punimeve të këtij kongresi, kanë marrë pjesë deputetja Klodiana Spahiu dhe kryebashkiaku Vangjush Dako. Gjatë punimeve është theksuar se sot në botë infertiliteti i çifteve përbën një problem të madh, pasi nga sëmundja, duke u nisur nga mosha madhe, ushqimi dhe radioaktiviteti janë prekur rreth 20% e çifteve të reja, ndërsa në Shqipëri kjo shifër rrinë 14%. Mjeku Orion Glozheni, në fjalën e hapjes, theksoi se edhe në këtë fushë janë bërë tashmë përparime shkencore të mëdha. Tash i ka filluar gjithnjëherë më shumë, njerëzit merren me këto procedura, është vërtet një fushë shumë e bukur, është një fushë ku janë bërë progreset më të mëdha në fushën e obstetrikës dhe ginekologjisë. Kështu që menduam bashkë me Belin dhe fal iniciativës të tij që të bëjmë këtë aktivitet. Kemi ftuar, meqense është aktiviteti i parë, kemi dashur që të rrisim standardet, kemi ftuar speakera nga më të mirët, do ka një panel lektorësh të huaj, po edhe vendas që janë ekselent. Kështu që të gjithë do mbeteni të kënaqur, besoj, nga niveli dhe nga informacioni që do merrni. Në fillimin të punimeve, kryebashkiaku Dako ka shprehur kënaqësinë që për herë të parë ky kongres ndërkombëtar po i zhvillon punimet në qytetin e Durrësit. Të nderuara zonja deputete, zoti Glozheni, zoti Rugia, të nderuar pjesëmarrës, jam shumë i kënaqur që në qytetin tonë, në Durrës, zhvillohet një kongres, një ngjarje e shënuar jo vetëm për mjekësinë, por për gjithë qytetin e Durrësit. Duhet t'i uroja gjithë ardhurve nga jashtë vendit urime më të mira, kalofshit sa më mirë në Durrës dhe një këshill të njihen me bukuritë, me trashëgiminë e pasur kulturore të qytetit të Durrësit dhe të jenë ata njerëz të cilët duhet përcjellin imazhin e vërtet këtij qyteti edhe nga vendet në të cilat ata vijnë. Deputetja Durrësit Klodiana Spahiu e ka cilësuar si event të rëndësishëm mbledhjen e mjekëve të shuar nga gjithë bota në Durrës. Është me të vërtetë iniciativë që ndodh shumë rrallë në vendin tonë, që në qytetin tonë, se në Tiranë tashmë janë bërë tradicionale këto kongrese. Në fakt të kesh kaq shumë profesorë, është gjë shumë e bukur, vinë të ftuar nga gjithë bota dhe është një event që ndoshta për obstetër, ginekologët dhe për mjekët e familjes dhe për endokrinologët është për tu vlerësuar. Organizatori mjeku ginekolog Arben Rugia, presidenti Shoqatës Shqiptare të Riprodhimit dhe Andrologjisë, në intervistën për Adrianet, ka folur mbi rëndësinë e këtij takimi me vlera të mëdha shkencore ndërkombëtare. Sot Shoqata Shqiptare e Riprodhimit Human dhe Andrologjisë organizon një kongres që është i pari i këtij lloji në Shqipëri me një grup të madh personalitetesh të fushës që vijnë nga Franca, Italia, Greqia, Turqia, Hungaria, Bulgaria dhe shumë vende të tjera për të cilë eksperiencat më të mira të fushës dhe të rejat më të fundit në këtë fushë. Gjithashtu është një kongres i cili ka për qëllim të realizojë ato protokolle të cilët të jenë të bashkërënduara për gjithë mjekët. Cilë është të cilë të kongresi në vend kombëtar me qështë dhe hera parë që organizohet? Besoj se thjesht edhe realizimi këtyre protokolleve të trajtimit për bashkët, besoj se është një risi për nivel kombëtar. Ndërsa për Durrësin, në diçka e veçantë, sepse është e qyteti jonë, kështu që është kënaqësi. Kongresi ka si qëllim kryesor, sipas Rugisë, që të japë udhëzime konkrete dhe të hartojë një strategji kombëtare të trajtimit të infertilitetit dhe të përfitojë nga eksperiencat e personaliteteve shkencore botërore pjesëmarrëse në këtë kongres.